Qmime abuzive me disinfektantët procedohen dy pronarë farmacish në durës. Dy pronarë farmacish në durës janë proceduar penalisht gjatë disa kontroleve të befasishme për parandalimin e trektimit të medikamenteve me qmime abuzive dhe fshehjes së të ardurave. Bëhet fjalë për farmacisten me inicialet SL30 e 2 vjeqe banuese në durës dhe farmacisten me inicialet ED 20 vjeqe banuese në shijak të durësit. Gjatë kontrolit të ushtruar në farmacinë në lagje nëmër 13, u gjetën dhe sekuestruan një sasi disinfektantësh për duar gjel antibakterial, pa fatur të atimore, të cilët shiteshin me qmime abuzive, si dhe në farmacinë në lagje nëmër 4, u konstatuan shitje pa kupon të atimore. Kontrollet e befasishme do të vijojnë në të gjithë qarkun për parandalimin dhe goditjen e paligjmërisë dhe përfitimit nga situata e krijuar, duke abuzuar me çmimet, jo vetëm të medikamenteve, por çdo produkti për konsum nga qytetarët. Materialet i kaluan prokurorisë rrethit gjyqësor Durrës për veprime të mëtejshme.